bërë asgjë për vendin. Albini ka premtu shumë e s'ka bo hiq. A ke prit ma shumë prej tina ti personalisht? Kam prit. Kam prit edhe ka prit këtë që kjo Kosovë se diçka ka me bo ma mirë, nuk ka bo asnjë sen. Asnjë sen nuk e ka bo. Mu me mra hy se sot 74 vjeç, prej zemrës plas më shku në veri atje. Më shku me nejt që aty, me këqyrë shka të bo. Se s'po du me folje të. E qysh menon që ish dasht me rregullu ai këtë rast? Po, me rregullu? Pa Amerikën nuk rregullohet ajo. Pa Amerikën ajo nuk rregullohet. Në kryt vete nuk rregullohet, se në s'kim fuqi, në s'kim ushtri, s'kim armatim. Ai Irani ka aeroplana, ka tenka, ka na s'kim as helikopter më shku, prit në zët, Prishtinën, emergjencë një helikopter nuk e kanë krejt spitalet e Prishtinës. Nuk e kanë, se ma ushtria, s'ka hiq. E qysh me jetu kështu, kena ushtrinë. Me një pushkë me dalë në malë që ashtu kena pas, e shka na ka gjetë. O desht me ikë për këto në Shqipni më shku. E në anën tjetër, numër i madh i studentëve po gjejnë mundësi të studimeve larg vendlindjes së tyre. Mirëpo me këtë nuk po pajtohet ai. E derisa komenton gjendjen e migrimit të të rinjve, Pjetri thotë se fajtore për këtë gjendje është shteti. Kesh, shumë prej tyne, po shkollohen, po e kryjnë shkollën, po shkojnë jashtë. Na do të më dhonë kontribut qëtu. Kontributin do të më dhonë qëtu, jo më dhonë jashtë atje. E kryjnë fakultetin, e kryjnë mjekësinë, shkojnë jashtë. E shka mu gëzu unë për ta? Do të na plesht për që aty ne jetojmë, ka faj shteti. Shteti, ka faj shteti. S'ka vende t'punës, sa duhet. Edhe veni punës nuk ka pagesa. Ai për një pagë më të naltë, shkon. Shkon prej këtë ujtë. Na, na hikin ushtria, na hikin policia, na hik medicina, na hikin mjekt, mu për vete shumë për moshën teme e për të rijtë e mi, Maron nuk e di, nuk e di. Ma keq s'ka në botë. Shteti nuk mahet kështu. Me t'hik rinia. Rinia ta majtë shtetin. Ushtria ta majtë shtetin. Na s'kim. Me 90 euro ushtari, shka ka me bo ti? A me hongër bukë, a me udhëtu, a shka me bo? Polici, shka ka me bo tesha nuk ka rrobe. Një polic shkon veri rrin një muj dit, pa nrru hiç, me qato rrobe. Nuk ka tesha, nuk kanë çizme, nuk kanë sigurim.